إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Vëllezër nderuar, ky është mësimi I parë këtu në shkollë. Falënderim tek Allahu më dhuroa që lehtësoi në shpjegimin e këtij libri të cilin u bëra një parathënie tip hyrje herën e kaluar, u tregova se për çfarë flet. Fatikisht libri përbohet vetëm nga ajete kuranore dhe hadithe profetike. Vetëm se autorët janë 3 veta që kanë shkruar, nuk është janë njohur, ka vendosur domethënë në çdo grup hadithesh një temë caktuar e cila të tregon për çfarë flasin ato hadithe. Ne rreth tyre do rrotullohemi inshallah, përpiqemi të bëjmë një shpjegim të shkurtër. Dhe tematika e librit është për domethënë rruga e fesë islame. Cila është rruga që duhet ndjekë muslimani? Me që si ide e përgjithshme dihet që Islami po në rregull, vetëm se ka disa detaje që duhet t'i mësojë njeriu që t'i ndjekë ato, që të jetë në rrugën e drejtë. Nga që profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar që muslimanët më mbrapa mbas vdekjes së tij do ndahen në 73 grupe, 72 në xhenem. Domethënë duhet që njeriu të kujdes. Edhe ka treguar se kush rruga e vërtetë. Ka thënë rruga e vërtetë është rruga ata njerëz që ndjekën rrugën time dhe rrugën e shokëve të mi. Këta ndajnë të vërtetën. Më pas njerëz do shpikin gjëra të tjera. Por e vërteta kush është? Është ajo që ata persona të cilët hesin me atë që ka vepruar ai, profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe ne ka lënë fen qartë, pastër. Kush e ndjek atë nuk humb. Domethënë kush humb nuk është se humb se nuk e kishte të qartë me radhë. Problemi I gjithë është njerëzit devijojnë për arsye të tjera. Mbas e vjen shpjegimi këtu më mbrapa inshallah, se kush janë arsyet që ndërguar dietar pse humbin njerëzit e vërteta. Dhe fillimisht, tema e parë, të cilën domthonë ka trajtuar libri këtu është kapitulli I parë flet veçoritë e davës së Islamit. Në veçoritë e thirrjes së Islamit, domthonë Islami në cilat janë gjërat të cilat e veçojnë nga fetë të tjera. Të cilat janë ato gjëra të cilat e bëjnë ato të veçantë, gjërat që si kanë të tjerat, po qëse do të shikosh në Islam, të tjerë nuk I ke. Edhe kjo e bën atë domthonë që ka një lloj veçorie të qartë që duket mbi të gjitha fetë të tjera. Çështja e parë është që Islami është I gjithë për Allahu subhanahu wa taala. Nuk kanë atë dorë njerëzit. Kurani është për Allahu subhanahu wa taala. Hadithet profetike kanë ardhur nga profeti sallallahu alaihi wasallam dhe ato janë shpallje për Allahut më dhëruar. Edhe ixhmau I umetit islam që është baza e tretë e Islamit, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, nuk bie dakord umeti në humbje, domethënë Allahu më dhuroi vetë ndërhyn të çështës e ixhmaut. Nuk e lejon Allahu më dhuroi që umeti të bjerë dakord në diçka që është humbje. Prandaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar që deri në kohën e fundit do ngelë një grup nga umeti im I cili do jenë në të vërtetën. Dhe kjo tregon që nuk ka mundësi I gjithë umeti islam në asnjë prej kohrave të bie dakord për diçka që është humbje. Kjo është mëshira e Allahut më dhuroi. Prandaj kjo tregon që po qëse umeti islam bien dakord për diçka të gjithë, kur sigurohemi që kanë dakord me fjalë, se ka raste njerëz që pretendojnë që kanë dakord dhe nuk kanë dakord. Po kur ne jemi sigurt që umeti ka rënë dakord për diçka, atë ta dimë që ajo është vetëm se e vërtetë. Pra në të tre këto pika, këto vijnë prej Allahut subhanuhu teala. Domethënë vijnë prej Allahut më dhëruar. Kurse po të shikosh fe të tjera, në to kanë ndërhyrë njerëzit. Qofshin këto fe që pretendojnë njerëzit se janë fe qellore, ose qofshin këto fe të cilët I kanë shpikur vetë njerëzit. Qofshin edhe sistemet njerëzore, demokracia, komunizmi, të gjitha janë prodhim I njerëzve. Domethënë kanë ndërhyrë në to dorë njeriu. Dhe po të shikosh subhanallahu është çuditshme. Po ndërhyrë dorë njeriu të diçka shkatërron ata. Nuk e di se tek ato që ka krijuar Allahu, bimët. Po futi dorën e vet njeriu në to, duke I futur disa ilaçe gjëra më radh, del bima jo normale. Shkakton kancer, shkakton probleme të gjitha më radh. Kjo është në natyrë që ne shohim për ditë. Kështu të feja. Po I futi durë të robin të e shkatron. E shkatron, nuk e bën më dobishme, edhe pse njeriu po shon, që ti shkoni blet domatat I ha, e thuaj që këto bën dobi, por ti nuk e kupton që ato të shkaktojnë kancerin në të vërtetë. Fryt barku, por në të vërtetë nuk është dobishme, është dëmshme. Kështu është e fesë. Po I futi durët njeriu të ta ndryshon me dorën e tij ligjet, ajo bëhet e dëmshme. Ti thon po ndjek fe, por në të vërtetë ajo fe që po ndjek nuk është fe që kënaq Allahun. Për këtë arsye, kjo është veçoria e parë e fesë islame që ajo është për Allahu subhanahu wa taala. Për këtë arsye, ne si muslimanat, ne nuk kemi nevojë që fen ton ta marrim prej dikujt tjetër përveç asaj që ka zbritur Allahu dhe dërguari I tij sallallahu alaihi wasallam. Ne edhe dietarët, për shembull, kur I ndjekim dietarët dhe respektojmë fjalën e tyre, respektojmë fjalën e tyre përderisa fjalët e tyre nuk bien në kundërshtim me Kur'anin dhe Sunetin.
Në momentin e parë që fjalët e tyre bien kundërshtim me Kur'anin dhe Sunetin, fjalët e tyre nuk kanë vlerë. Këtë thotë Imam Maliku vetë, Imam Maliku i jep mësim në xhaminë e Profetit sallallahu alaihi wasallam dhe u thot njerëzve: çdo kujt i merret fjala dhe i lihet përveç këtij personi që është tek varri, Profeti sallallahu alaihi wasallam. Çdo kujt i merret fjala dhe i lihet për treguar domosdoshmë që çdo person sado dietar qoftë domosdoshmë fjalët e tij domosdoshmë fjalë që vendosen në diskutim. Vetëm fjalë e Profetit ose nuk vendosen në diskutim sepse është për Allahun më dhëruar. Kështu që domosdoshmë me anë të kësaj tregohet qartë domosdoshmë që Islami është për Allahun subhanahu wa taala. Dhe kjo është veçori që s'kan fe të tjera. Krishterët e kanë devijuar fen, kanë futur të dhe kanë nxjerrë nga ajo. Që futën gjithashtu para tyre. Këto janë fe që pretendojnë se janë fe qellore. Mos fol pastaj për ato fe që kanë prodhuar vetë dorë njeriu, normalisht ato janë katastrofë akoma më e madhe. Allahu më dhuroi ka thënë Kur'an: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Ne zbritëm dhikrin dhe ne do ta ruajmë atë. Dhe dhikri përfshin dy gjëra: Kur'anin edhe Sunetin. Edhe pse ixhmau është pjesë e kësaj, mirë po kjo është plotësuese edhe e këtyre dyjave. Dhikri quhet Kur'ani, dhikri quhet edhe hadith profetike. Të dyja ato ka premtuar Allahu që do t'i ruajë ai vetë, nuk e ka lënë dorë njerëzve. Populli më parë shumë kishte lënë dorë Allahu më dhuar njerëzit i runin. Kurse Kur'ani dhe Sunetin ka premtuar vetë Allahu më dhuar që do ta ruajë ai, edhe e ka ruajtur. Shikoj mrekulli, vallahi do të tregoj historikun se si janë ruajt hadithe profetike do të çuditeni fare. Është vallahi është mrekulli në vete. Është një lloj fushe që sot studiohet domun degë veçantë. Domun po vendi jo për hadithet. Sheh Albani e din shumë një dietar në fushën e hadithit. 60 vjet ka punuar në këtë fushë. Kupton? Në shkencë në vete. Është një mrekulli që s'ka asnjë prej popujve. Zinxhiri i transmetimit me anë cilit është ruajtur hadithi, që kjo është pjesë e vërtetimit të ajetit kuranor që po tregojmë, është mrekulli që tregon që Allah ka një fe. Subhanallahu. Marr vetëm detaje tregosh çfarë kushtesh të forta ka vendosur dietar për të pranuar hadith. Në çfarë kushte ka të forta ka vendosur për që një person të jetë i pranueshëm për të pranuar hadithin e tij. E të shikosh pasaj se çfarë sakrificash kanë bërë ata për të ruajtur fen. Thu vallahi kjo është vetëm për Allah, sepse robët domun njerëzit sikur të mblidhen gjithë njerëzit. Të bëjnë një lloj sistemi të tillë, sistem mbrojtës për të ruajtur lajmin, kjo do ishte pamundur. Kupton? Është pamundur. Shikosh, është në vërtet çudi e vërtetë. Gjithashtu ka thënë Allahu më dhuar: "O ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Ai nuk flet nga dëshira e tij. Ai thot vetëm atë që i shpallat. Do të thonë që në fillim fare tregon Allahu më dhuar në ajetin e Surën Hijr që Allahu do ruaj dhikrin. Ktu tregon që profeti sallallahu alajhi wasallam çdo gjë që thot e thot vetëm për Allahu më dhuar, nuk e thot nga vetë e tij. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa taala: "Wa law taqawwala alayna ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin." Allahu subhanahu wa taala sikur ai të shpifte kundrejt nesh. Profeti thonë nxite diçka që s'e ka thënë Allahu më dhuar. Do ta merrim atë me djathtën, me dorën e djathtë. Edhe ja prisnim ta marrën e qafës. Allahu më dhuar. Kupton? Edhe askush nuk mund ta pengonte ne për kësaj gjëje. Kupton? Allahu subhanahu wa taala. Për treguar domosdoshmë që profeti sallallahu alajhi wasallam çfarë thot për Allahun dhe nuk ka shanse të thotë diçka që s'është e vërtetë. Kupton? Se lejon Allahu më dhuar. Edhe këtu që ndonjë gjithë problematika e njerëzve sot, kur thotë që Kurani është për Allahun më dhuar, thonë jo, kanë ndërhyr njerëzit. Pse thonë ata kanë ndërhyr njerëzit? Nga mendimi i keq që kanë ata për Zotin e botrave. Sepse ata mendojnë që Zoti i botrave lejon që të shpifet kundër tij në këtë lloj forme, ai sa njerëz mos e kenë qartë kush është vërteta. Kështu mendojnë ata. Në kohë që Allahu i madhëruar nuk e lejon që dikush të shpifi kundrejt tij në formën e të vërtetës. Domethënë shpifin njerëzit kundrejt Allahut të madhëruar. Por përfundimi i tyre shumë i keq. E para që nuk kanë të ardhmen, nuk kanë përfundim mirë në të ardhmen. Ndërsa të shpif dikush kundrejt Allahut, dhe Allahu ta ndihmojë, të jap sukses me radhë, dhe kjo thirrje të përhapet, kjo funksion nuk ekziston tek Allahu më dhuar. Ne thotë do ta ndononte Allahu. Dhe kjo tregon që shpallja është për Allahu subhanahu wa taala. Është për Allahu më dhuar. Gjithashtu thotë Allahu subhanahu wa taala: "Ey rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik." O i dërguar, shpallet transmetoje, thotë o i dërguar transmetoje atë që të ka zbritur për Zotin tënd. O ilem të falë ma bela të risalate. Nëse ti nuk e bën këtë gjë, nuk e ke transmetuar shpalljen e tij. Domthonë kjo është urdhër. Dhe kjo tregon që profeti sallallahu alajhi wasallam në të vërtetë transmeton atë që i shpall Allahu i madhëruar. Zotë urdhët që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala.
Kjo tregon domethënë që kjo është veçori e Islamit që s'ka fe të tjera, as fet që prodhon nga dora e njeriu të mëdha. Që Islami është për Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu thot profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmeton Abu Huraira, se çdo profeti i ka dhënë Allahu më dhuar argumente të tilla që ta besojnë njerëzit. Thot ndërsa ajo që më është dhënë mua thot ishte një shpallje që më shpalli Allahu mua thot, dhe unë shpresoj që të jem nga më të shumtët që nga më të shumtë profetët që kanë ndjekës ditën e gjykimit. Domethënë mrekullia që i dha Allahu profetit sallallahu alaihi wasallam, mrekullia kryesore ishte Kur'ani. Nga që ishte shpallje për Allahu subhanahu wa taala, ishte libër që do ngeleshe dhe do ngelet deri në gjykimit. Për këtë arsye thot profeti sallallahu alaihi wasallam, shpresoj që të kemë më shumë ndjekës, sepse duke ndetur libri, njerëzit përfitojnë prej tij dhe ka në të mrekulli. Në të ka mrekulli. Edhe bëhen ndjekësit e tij akoma më shumë. Ekzistenca e Kuranit mes nesh është njësoj sikur të profeti jon sallallahu alaihi wasallam mes nesh. Këtë ka thënë Allahu më dhuron Kur'an vet. Allahu subhanahu wa taala وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. Më shpallu më ky Kur'an që unë të paralajmëroj juve me anë të tij dhe çdo kujt që i mbërrin Kur'ani. Domethënë vetë profeti sallallahu alajhi wasallam me çfarë ka paralajmëruar njerëzit? Me anë të Kur'anit dhe me anë të hadithit profetik. Hadithin transmetuar Kur'ani ekziston mes nesh. Ka thënë dietarët, kujt i ka mbërritur Kur'ani, ai është njësoj sikur ka takuar profetin sallallahu alaihi wasallam. Kujt i ka mbërritur Kur'ani, ai është njësoj sikur ka takuar profetin sallallahu alaihi wasallam. Kjo tregon domethënë që njeriu, domethënë duke marrë shpallin e Kur'anit, duke lexuar alayhim selam. Gjithashtu duke lexuar hadith profetike, është njësoj sikur ka përpara tij profetin sallallahu alaihi wasallam. Kjo është shpallja. Kjo është shpallja për Allahun e mëdhur. Dhe e rëndësishme kjo që tregon të hadithe që mrekullia që më dha Allahu mua ishte shpallje që më shpalli, donë ajo që i zbriti për Allahu subhanahu. Kjo tregon që çfarë erdhi profeti sallallahu alaihi wasallam ishte shpallje për Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu domethënë ka treguar Aisha radhiyallahu anha, thotë pyet Mesruku, i thotë e pyet për çështjen a shikoi profeti sallallahu alaihi wasallam Allahun e madhuar, dhe ndër të tjerë i thot Aisha, ndër të tjera, po tregojnë në pjesën e interesone, thotë kush të thotë që profeti sallallahu alaihi wasallam ka fshehur diçka nga shpallje, ka gënjur, thotë. Sepse Allahu i madhuar ka thënë në Kur'an, ja rasulu belligh ma unzila ilayka min rabbik, o i dërguar, transmetoje atë që të shpallur për Zotin tënd. Gjithashtu transmetohet në një hadith tjetër nga Aisha radhiyallahu anha se ka thënë, sikur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të fshihte ndonjë gjë nga shpallja, do fshihte ajetet që kanë zbritur si qortim për ta, domethënë që janë ajetet që thotë Allahu më dhuar, wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nas wallahu haqqun takhsha. Thotë Allahu më dhuar, edhe kur ti i thoshe atij të cilit i bëri Allahu mirësi dhe ti i bëre atij mirësi, mbaje gruan tënde dhe thotë ki frikë Allahun, ti fsheh në veten tënde atë që do ta shfaqë Allahu dhe ke frikë për njerëzve. I thotë Allahu kujt profetit tij sallallahu alajhi wasallam. Thotë ki frikë Allahun, ti fsheh veten tënde atë që Allahu do ta shfaqë, thotë ti ke frikë për njerëzve, thotë, por Allahu meriton më shumë që të kesh frikë. Thotë po qëse do kishte një ajet kuranor që do e fshihte profetin, do ishte kjo. Kur s'ka fshehur këtë, nuk s'ka fshehur asnjë tjetër më. Kjo tregon që është për Allahu, nuk është për ti, domethënë. Qartë, është për Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu ka treguar dietarët dhe hadithin e Herakliut, hadith i gjatë, në cilin tregon disa fakte për vërtetësinë e profetit sallallahu alajhi wasallam. Ato mund ta lexoni vetë, keni te Buhariu hadithin, hadithi 7 është i gjatë hadithi. Do të tregon shumë fakte që tregojnë për vërtetësinë e profetit sallallahu alajhi wasallam, që ai është i dërguar i Allahut sallallahu alajhi wasallam. Qëllimi i tuaj është shpallja është për Allahun më dhëruar. Kjo është veçori që e ka vetëm feja islame dhe nuk e ka asnjë lloj feje tjetër. Edhe kjo lloj veçorie ne na bën domosdoshmë që ne të kemi një lloj qëndrimi të qartë kundrejt së shpalljes. Përdesë është për Allahun më dhëruar, dhe detyra e një kush është që ta besoj, të dorëzohet asaj, të bindet asaj në mënyrë të plotë. Mos përdor logjikën e vet për ta kundërshtuar të me logjik. Po donte Allahu më dhëruar, na thoshte neve gjini të vërtetë me logjikën tuaj. Gjini të vërtetë me anë të analogjisë që ju, domethënë, nxjini me logjikën tuaj. Ose nxjerrni të vërtetë me anë të politikës. Ose nxjerrni të vërtetë me anë të, domethënë, dëmit të dobisë ose në forma të tjera. S'na ka lënë neve dorë. Por e ka plotësuar dhe e ka bërë ndonjë që të gjithë vi për Allahu subhanahu wa taala, nuk ka të drejtë ndërhyjë njeriu në ta.
Kështu që kush ndërhyn në shpalljen e Allahut më dhëruar dhe bën ndryshime në ligjet e tij, ai domthon ka bërë shkatërrim fe. Ai ka bërë shkatërrim fe, dhe kjo është vallahi shumë e dëmshme. Por edhe dietarët kanë mbajtur qendrime shumë të rrepta kundër atyre personave të cilët fusin gjëra të reja në fe, të cilët nuk kanë qenë njohur as nga Kur'ani, as nga Suneti i Profetit sallallahu alajhi wasallam dhe as nga telebrezat e parë. Sepse shpallja është për Allahun, prandaj nuk i takon. Qëllimi këtu është për shkak të shikosh sot për shkak çfarë shohim ne sot. Shikojmë me vëmendje çfarë bën njerëzit sot. Në çdo gjë që bëjnë ata, a është pjesë e Islamit? Ka shumë gjë që ata bëjnë nuk janë për Islamit. Ne kanë gjetur ata, i kanë gjetur ose nga logjika e tyre, ose nga analogjia dhe origjinë të logjika, ose nga ndjeka e dëshirave të tyre, ose nga ndjeka e politikave. Kupton? Këto janë katër shkaqe që kanë treguar dietarët, të cilët i devijojnë njeriu nga e vërteta. Kupton? Që devijojnë nga e vërteta dhe largojnë nga ajo. Domethënë detyra e kur thuhet që është për Allahun më dhëruar, atë detyra është ndërshtrohemi. Sami'na wa ta'ala, dëgjojmë bindëm. Kjo është detyra e personit. Kur thuhet është për Allahut, po thuhet për njeriu, është për njeriu, ti njeriu, unë njeri. Ti ke logjikën, unë kam logjikën time. Pse duhet të heqësh me logjikën tënde? Qartë? Kurse kur thuhet për Allahun, atëherë thuhet njeriu do stopohet. Është për Allahun më dhëruar dhe vetëm se dorëzim ka përpara kësaj. Edhe tregon për shkak të temie, kundër filozofëve të cilët fusin shumë logjikën në punë, më shumë se ç'duhet. Tregon thotë logjika përpara shariatit, logjika përpara shariatit disi është si shembulli një dëshmitari përpara gjykatës. Gjykata është shariati, kurse dëshmitari është logjika. Domthonë logjika çfarë është? Vjen të dëshmon, me të vërtetë që ka kështu. Domthonë vjen shariati thotë kjo është shumë vjen në gjykimin shariati, gjykatës. Logjika e shëndosh dhe e pastër kur e shikon të gjykimin thotë po kështu me vërtetë është, bindet. Ky është besimtari i vërtetë. Kurse ai që ka të dëmtuar logjikën, s'është në rregull nga feja me radhë, ka gjuna me radhë, dëshmia e tij nuk e kupton se ç'duhet çështjen. Fakti që nuk e kupton ai nuk është problemi të gjykimit të gjykatës, por është problemi të dëshmia e tij sepse nuk është në rregull ai vetë, kupton? Me gjunat që ka bërë, nga shkaqe të tjera, dyshimet që mund të ketë me radhë. Thotë shembull se mi, domethënë, çështja e gjykatës me dëshmitarin është që gjykatësi po doje përzej dëshmitarin. Kështu është puna e logjikës. Allahu më dhuroi logjikën e njeriu të ka bërë punën e dëshmitarit. Po doje përzej, po doje mban aty. Nuk lejohet që ne të japim përparësi logjikës përpara ligjeve që ka vendosur Allahu më dhuar. Shumë diku thot Allahu më dhuar për shkak që kjo është ndaluar. Mund vi dikush thotë po ne po jetojmë këtë vend të kemi çfarë të bëjmë tash, kupton? Domethënë nuk është realiteti ai i cili do të gjykojë mbi fen ton, por feja është ajo që do të gjykojë mbi realitetin. Shikoj domethënë prej kësaj pike mund nxjerr shumë gjëra që kanë lidhur me realitetin ton. Vallahi, ti shikosh njerëz sot çfarë bëjnë sot, dhe si justifikohen, me anë se pike domethënë ke përgjigje shumë qartë. A themi është për Allahut? Po. A ka drejt dikush ta kundërshtojë që vjen për Allahut? Ja. Atë çdo të thotë që ti më thua më por ne po jetojmë të shoqëri do të përshtatem se shoqërie, do thotë që ti dëshiron që fenë islame ta ndryshosh në lloj forme që ti përshtatet realitetit. Jo që feja e Allahut ka ardhur për të ndryshuar realitetin, ka ardhur për Allahut pra, por sipas teje i bie që feja ka ardhur që të përshtatet me realitetin. Kjo është problemi. Atë feja e Allahut nuk qen ka domethënë për Allahut të gjitha, sepse po ndryshon. Po ndryshoi, s'është për Allahut të gjitha, është një pjesë për Allahut, një pjesë është për atyre që e ndryshuan. Qartë? Kjo është pika e parë. Pika e dytë që e sqaron më mirë këtë problematike është. Pika e parë është që feja islame është për Allahut subhanallahu teala. Pika e dytë është që feja islame është plot, edhe gjithë përfshirëse. Është plot, domethënë nuk e ka lënë Allahu mangës, domethënë e zbritit plot, domethënë nuk la gjë pa e sqaroj. Edhe gjithë përfshirëse domethënë i përfshin të gjitha fushat e jetës. Domethënë në Islam gjejmë përgjigje për çdo lloj çështje që ka njeriu, domethënë nuk ka mundësi që në për një çështje të caktuar mos ketë përgjigje në Islam. Mbase përgjigje nuk e din të gjithë nga padija e tyre, por dietarët patjetër që e dinë ata, dietarët. Allahu më dhuroi ka thënë Kur'an: "El-yawma akmaltu lakum dinakum." Sot e plotësova fen për ju. Wa atamtu alaykum ni'mati. Plotësova mirësinë tim ndaj jush. Wa raditu lakum al-islam dinan. Dhe jam i kënaqur që feja juaj është Islami. Kjo tregon që Islami është plotësuar. Islami është plotësuar. Përdesë është plotësuar, a ka nevojë që dikush të bëjë modifikime në të?
Shumë vjen dikush për shembull që të kuptojnë tash se gjithë kjo lloj teme, domethënë, shumë pa mendje ashme të gjithë bin dakord, po ne jemi dakord, fejsa më plotësuar më radh, por kur vjen në realitet, pastaj shikoj problematika të cilat njeriu duke kuptuar ose duke mos e kuptuar, ai e cënon këtë lloj parimi, edhe pse ai parimisht teorikisht mund ta pranojë. Pyetës gjithë, je dakord që fejsa më plotësuar? Po plotësuar. Mirë. Pse bën me blutin tjetër? Pse bën me blutin? Profeti sallallahu alajhi wasallam ka bërë me blut? Jo. Sahabët kanë bërë me blut? Jo. Brezi dy tabime ka bërë me blut? Jo. Brezi ka bërë me blut? Jo. Atë çneti me blutin? Po është lavdërim ndaj profetit sallallahu alajhi wasallam. Çka ka të keq ka lavdërim? I themi, a është plotësuar fe islame? Thotë po është plotësuar. Kur u plotësua kjo fe, a ekzistonte me bluti? Jo, nuk ekzistonte. E pranë vetë ata e dinë ato që në vitin 600 kanë dalë për me bluti. Përdesë nuk ka ekzistuar atëherë me bluti. Po pas ata në vitin 600. Edhe feja që ka plotësuar. Çdo thotë që ti shton me blutin kësaj feje atëherë, kuptimi i saj është që ti kësaj feje plot po i shton diçka tjetër. Ose ti pretendon që ka qenë mangë dhe ka pas nevojë për këtë që po e shtoj unë, ose pretendon atëherë që kjo feja është e plotë dhe unë po shtoj mbi të plotën. Edhe sido që të puna ndash këndash kjo tregon domosdoshmë që kjo është e kot. E para dhe është një lloj akuze ndaj fesë islame. Prandaj dhe ky lloj rregulli i anashkalon të gjitha bidatët në fe. Përdesë është plotësuar, atë çdo gjë që vjen mbas kohës profetit sallallahu alajhi wasallam është e papranueshme në fenë islame. I anashkalon të gjitha bidatët, çdo lloj shpikje që mund vimë mbrapa është e papranueshme. Shikoj qendrimin që ka marrë profeti sallallahu alajhi wasallam. Shikoj qendrimin që ka marrë sahabët, dhe kjo tregon atë domosdoshmë që nuk kemi nevojë për gjëra të reja. Edhe ky është sekreti i fuqisë fesë islame. Është sekreti i islamit, që fe të tjera evolojnë. Domethënë feja çifute ka evoluar, feja krishtere ka evoluar. Edhe qafirat e kanë ndërruar dhe ndërrojnë që dhe feja islame të evolojë. Edhe po u them që kanë nxjerrë në media tash në emision që tregon vëlla musliman, që dalë një prej tyre qafirave, edhe thoshte domethënë që muslimanët duhet të tregon zgjuar, ata duhet ta evolojnë fenë e tyre sikurse ka evoluar krishterizmi para tyre, që të përshtatet me realitetin. Duhet ta bëjnë që të evolojë fenë islame. Pse siç ka evoluar feja krishtere përpara? Domethënë, kurse ne themi që sekreti i fuqisë fesë islame kush është? Është kjo që nuk ka nevojë të evolojë. Është pasuar. Tu sekreti. Atë përdesë nuk ka nevojë të evolojë. Çfarë do thotë kjo lloj gjëje? Që ne nuk pranojmë asnjë lloj ndikimi të jashtëm për atyre që dëshirojnë të ndryshojnë fenë. Dhe kjo lloj gjëje është një nga parimet më të fuqishme të fesë islame. Dhe këtu është sekreti i fuqisë së islamit. Domethënë, sekreti i fuqisë së islamit është tek ajo e vjetra. Tek ajo e vjetra. Njerëzit sot e kanë përfshu, e kanë për ndot, vjen kështu ters për çështjen e vjetër, ne përparojmë me më para. Kurse ne themi ne krenojmë me të vjetrën. Kupton? Sepse Allahu më dhuar që ka krijuar njeriu, dhe njeriu është po njeri, që në kohën e Ademit dhe më sot. Njeriu përbohet prej syve, prej veshëve, prej gojës, prej hundës, truri, duart, këmbët, me radhë, stomaku, gjithë ky njeriu ishte atë njeri sot, kupton? Nuk është se ishte majmun atë u bë sot njeri. Nuk ka evoluar, kjo është tem prallat e Darwinit, kupton? Kupton? Ideja është njeriu është po njeri, domethënë. Çka ka evoluar vetëm dyja. Kështu që Allahu më dhuar ka zbritur një ligj për njeriu, jo për makinat. Një ligj për njeriu. Kështu që ky njeri është po njeri, kështu dhe ligji që ka zbritur Allahu për të është po ai ligj. Kupton? Se pretendojnë të më mirë, dyja ka evoluar, kështu do të evolojë edhe feja. Dhe mëse është vërtet. Ka evoluar dynjaja, po jo njeriu. Njeriu ngjelet po ai njeri që ka qenë. Nuk është se sot njeriu është bërë me 3 sy kurse dikur ka qenë me 2. Nuk është se njeriu sot më i zgjuar se ka qenë dikur. Përkundërzi mund të them që dikur ka qenë njeriu më i zgjuar se sot. Ta them me konsciencë të plot që dikur njeriu ka qenë më të zgjuar se sot. Mos shikoj për shkak se ka bërë sot që ka evoluar dynjaja, ka evoluar kjo është urësia e Allahut më dhuruar, është koha e fundit që sprovojnë njerëzit. Se për zgjuarsi, sikosh Imam Buhariu që ka shkruar atë librin e vet, ka që trash më i madh se ky domethënë, ai e di të gjithë përmendur. Keni një dynjë që i di gjithë përmendur këtë formë? Jo atë, po Imam Buhariu thotë unë di 300.000 hadithe, 200.000 saktë, 100.000 dobta. Kupton? Ku ka dynjë ashtu? Kompjuter. Ku ka dynjë ashtu dinjë këtu? Domethënë që po them zgjuarsi duke qenë e madhe. Shumë e madhe. Ideja është që evolimi nëse do të them që një gjë duhet po evolojë, por duhet të evolojë edhe feja, kjo është saktë. Sepse feja ka të bëjë me njeriu,
Një ligj që ka zbritur Allahu për njeriu dhe marrëdhënien e tij me Zotin e tij, me veten e tij dhe me njerëzit që rrethojnë. Dhe njeriu është po njeri. Kupton? Dhe çka ka ndryshuar? Vetëm konditat në të cilat ai jeton. Kaq. Dhe konditat domethënë nuk ka se kanë një gjë të re në to domethënë. E reja atyre është pothuajse e vjetër ose vjetër atyre por vetëm zbukurimi i dunjas ka ndryshuar domethënë. Dikur nuk ka pas frigorifer, nuk ka frigorifer. Dikur ftoft informativ ose ftoft informativa. Dikur njerëzit u thonë me kafshë, ose sot u thonë me makinë. Kështu. Kështu që gjithë kjo lloj hipotezë i thonë ata që duhet të evoluojë feja, sepse çdo gjë që ka evoluar, kjo është hipotezë falso. Qëllimi i saj është shkatërimi i fejas. Edhe sekreti i fesë islamit ku qëndron? Këtu qëndron. Tek stabiliteti vet, sepse është i plot. Feja islame është e plot. Dhe përdesë është e plot, atë i bie që është stabile. Sepse o plotëso, pra s'ka nevojë të plotësohet më. Kështu që kush pretendon mbas saj që feja duhet të plotësohet më, duhet të evoluojë, duhet të ndryshojë e më radh, ai është vetëm se një prej aty personave është ose ignorant, ose bidatçi i cili dëshiron ta shkatërrojë fen, ose është zindiq i cili ka hyrë në fen islam por ta shkatërron me të vërtetë. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa taala: "Unazzalna 'alayka al-kitaba tibyana li kulli shay." Ne ta zbritim të librin sqarues për çdo gjë. Sqarues për çdo gjë, do të thonë nuk ka lënë gjë. Ma farratna fil kitabi min shay. Në surën An-Nam thot Allahu më nuk kemi lënë në libër pa sqaruar asgjë. Ktu kanë disa mendime dietarësh për çfarë libri bëhet fjalë, por në mendimin e tyre që thon këtu është Kurani, flitet për Kuranin, qëllimi është që nuk ka lënë Allahu më dhon Kur'an pa sqaruar asgjë. Ai sa Imam Shafiu thoshte kështu. Të gjitha ligjet të cilat i ka treguar profeti sallallahu alaihi wasallam hadithet e veta i ka marrë ato nga Kur'ani. Kjo është një gjë më e çuditshme që kam lexuar një herë. Një gjë më e çuditshme. Si ka marrë nga Kur'ani? Ku ka gjetur profeti sallallahu alaihi wasallam që gomari i but nuk lejohet hahet në Kur'an? Kto thonë Imam Shafiu? Si e ka gjetur dia ai? Ton dije për Allah më dhuar, në mënyrë shumë të fshehta. I tregon Allahu diçka, më nëse kupton që është shumë e rrallë. Kjo është dia. Kupton? Thotë çdo gjë ka marrë nga Kur'ani. Ka studi vërtet. Ideja është domethënë që Allahu më dhuar nuk la ka lënë në Kur'an pa sqaruar asgjë. I ka sqaruar të gjitha gjërat që ka nevojë njeriu. Përdesa që feja që ka plotësuar, edhe Allahu më dhuar i ka sqaruar të gjitha, atëherë çfarë duhet njeriu? S'ka nevojë të shtojë fe, vetëm ndjek. Vetëm ndjeki. Atë parimi i parë që feja gjithë është për Allahu më dhuar, feja është për Allah. E dyta është që është e plotë. Dhe ky lloj parimi që është e plotë, kjo është shumë e rëndësishme. Teorikisht gjithmonë po e plotë. Praktikisht shumica e tyre akuzojnë të plotësie. Thonë nuk është e plotë, ka nevojë për disa gjëra të tjera. Dhe shtojnë me vepra të tyre disa gjëra të tjera. Thotë Allahu më dhuar: "Efe tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd?" Apo besoni një pjesë librit dhe mohoni një pjesë? Apo besoni një pjesë dhe mohoni një pjesë? Fema jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya. Edhe çfarë shpërblimi mund të ketë ai person që bën këtë lloj gjëje vetëm se poshtrim të jetë dhe dënim të madh ditën e Kiametit. Pastaj do kthehen ditën e Kiametit në dënimin më të madh. Dhe Allahu nuk është kujdesur për asaj që bëjnë njerëzit. Gjithashtu ka thënë Allahu më ja ju alladhina amanu dkhulu fi silmi kaffa. O ju që keni besuar, hyni në Islam plotësisht. Kur thotë hyni plotësisht pse? Sepse është i plot pra. Domethënë, është i plot, nuk ka nevojë për të plotësuar nga hamendit e njerëzve. Edhe sot domethënë këtë çështjen e plotësisë islamit, të thash, siç u thash, të rrugën fare e çonojnë grupe njerëzish. Të parët janë mosbesimtarët, të cilët kërkojnë prej muslimanëve sot që muslimanët ta evolojnë fenë. Edhe po të shikosh edhe pika e tretë edhe e katërt për cilën do flasim, kanë lidhje ngushtë me këtë që po themi dhe me kurthin që po thuajmë mosbesimtarë kundër islamit sot. Ata domosdoshmë përpiqen që të islamin sot ta ndajnë në dy pjesë, islam tolerant dhe islam ekstremist, që ta zhdukin islamin ekstremist dhe ata që ndjekin atë, dhe të lënë islamin tolerant. Dhe islami tolerant kush është? Është ai lloj islami të cilin e pëlqen sot Perëndimi, edhe pse në të ka shkelet disa kufive të Allahut, ndryshimet fesë islame, futjet e durave të njerëzve tek feja e Allahut, edhe devijim dhe deformim i fesë. Kështu që këta duan të bëjnë fen të deforme, sepse ata e dinë që njerëzit po qëse do ndjekin të fe që është plot, e pa ndryshuar, ato do jenë rrugën e drejtë dhe nuk ka çfarë bën askush fesë islame dhe as muslimanëve. Tregon Abu Dharr radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë:
na ka lënë neve profeti sallallahu alajhi wasallam na la, kur vdiq profeti sallallahu alajhi wasallam, edhe ai thotë na përmendi dije, na tregoi dijen, na tregoi dieni, domthonë gjykim fetar, edhe për zë që fluturin qiell thotë. Domthonë çdo gjë më. S'ka gjë pas sqaruar. Gjithashtu tregon Salman Farisi radhiyallahu anhu, i ka thënë dikush Selmanit, profeti juaj thotë u ka mësuar çdo gjë thotë, derisa dhe edukatën e kryerjes së nevojës personale u ka treguar thotë. I thaj po na ka treguar shumë vërtet, na ka ndaluar që të drejtojmë nga kibla kur kryejmë nevojën personale ose kur kryejmë ujin e holl thotë. Gjithashtu na ka ndaluar që të pastrojmë me dorën e djathtë dhe na ka ndaluar që të pastrojmë me më pak se 3 gur ose të pastrojmë me bajga ose me kocka. Në shikoll llojit kur profeti sallallahu alajhi wasallam ka sqaruar edhe çështjet më elementare, kur shkon mbaj me çfarë do të pastrosh si do të pastrosh. A mendon se mund të ketë gjë më të mëdha e pasqaruar? Edhe normalisht kjo gjë na duhet, domthon pse? Na duhet sepse për shkakun vijnë gjëra të reja, të cilat njerëzit për shkakun i duken të reja, por fatikisht ato kanë gjykimin e vet në Kur'an, në Sunet. Mund të pretendojnë disa njerëz ja, kjo çështje s'ka gjykim në Kur'an, kështu ç'do bëni ju? Do ta prani duhet të evolojë feja, thënë jo, s'ka mundësi. Çdo gjë që del e re, qoftë ajo e re që na duket neve ose e re me të vërtetë, ajo patjetër që ka gjykimin e vet në Kur'an. Ekziston gjykimi i saj. E dikush e di, nuk e dikush nuk e di. Domthon çdo gjë ka gjykimin e vet, nuk ka mundësi domthon. Edhe kjo është më së njohur te dietarët, domthon, edhe thjesht duhet zbërthyer që të shikohet realiteti i saj, lidhja e saj që ka me natyrën, e del pa qartë pasaj se çfarë është ajo, çfarë gjykim ka në Islam. Çdo gjë. Qëllimi është që profeti sallallahu alajhi wasallam nuk ka lënë gjë pa sqaruar, dhe gjë më elementare, jo më gjë të mëdha. Tregohet një herë që Ibn Taymija është pyetur për një çështje, për çështjen e bazave të fesë, domethënë çështja e akidës. Thotë nëse çështjet e akidës sot janë çështje kryesore që dhe janë të rëndësishme që duhet të mësojmë thotë. Nëse sqarimi i tyre nuk ndodhen në Kur'an dhe Sunet, thotë, si bëhet hallit? Kupton? E thotë Ibn Taymija nuk ka mundësi, thotë, përgjigjet i shumë i gjatë, thotë, ishte përgjigje, po tregoj thjesht themin që na intereson këtu. Nuk ka mundësi thotë që ajo të për çështjen e akidës kryesore të fesë dhe mos ketë sqarim për të në Kur'an dhe Sunet. Çdo kush që pretendon që një çështje është çështja e akidës dhe ajo është nuk ndodhet në Kur'an dhe Sunet, ai thotë është njeriu i humbur, ka pretenduar se Kur'ani s'e ka sqaruar të vërtetën, ose ka pretenduar që ka çështje të cilat domethënë i ka lënë profeti sa pa u treguar njerëzve, ose ka çështje të fesë që duhet i di njeriu dhe nuk ndodhen në Kur'an dhe Sunet, por ndodhen diku tjetër. Kupton? Kështu që kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është pikë shumë e rëndësishme. Por ne themi që feja është e plotë. Domthonë kur vjen dikush një për grua të humbura, e thot për shkak që mirë, këtë çështje ku sqarimi i saj për shkak të citit Allahut. Kur'an Sunet i këtë. Po jo s'ka sqaruar, s'ka shans nuk të sqaruar. Por derisa Allahu i madhëruar e ka thënë që libri është, domethënë është ka sqaruar të çdo gjë dhe ka treguar që feja është plotësuar, atë sqarimi është në të. Problemi është njerëzit nuk e dinë sepse nuk lexojnë. Dhe nuk e kërkojnë dijen, po ta kërkojnë të gjejnë. Këto janë disa argumente të cilat tregojnë që feja islame është e plotë. Dhe përdesë është e plotë, ajo nuk pranon plotësim. Mua më kujtohet një herë, edhe ata kam përmendur disa vende, kam përdorur këtë argumenti që feja është e plotë, ku kam qenë në Siri. Futën në shkollë, aty ishte shkollë kështu domethënë. Ata ishin fatikisht maturidi ishin, maturidin grupi humbur. Edhe ai profesori domethënë hapi një çështje në klasë. Çështje që kur bien në kontradikt Kur'anit Sunetit me logjikën, kujt japin përparësi? Logjikës apo Kur'anit dhe Sunetit? Shëllorit, kjo është pikë e parë që është për Allahut, do të përdesë për Allahut, nuk i përparësi logjikës, s'ka logjikë, logjika është maksimumi dëshmitar. Po që dëshmitari drejt do të dëshmojë që kjo është e vërtetë, por ndryshe është i thonë edhe bërxhi për jashtë se s'bën. Ai thoshte jo, i jep përparësi logjikës. Edhe unë i lash ditë takim profesorët, të zyrë profesorët, do bëjmë dialog tash, profesor. Rregull. Edhe ai profesor do më shpjegon, dhe një gjysmëore do më shpjegoj. Unë di apo thënë po duroja domosdoshmë punë fare, mbasi mbaroi, thash profesor, bravo, po, i thashun. Tash kjo lloj ideje në cilën ti fton njerëz, thonë njerëzve që domethënë po që se bie kontradikt logjika me Kur'anin dhe Sunetin, jemi përpas logjikës. I thash, kjo lloj ideje a është pjesë e fesë, pa të cilën feja është e mangët? Domethënë për t'treguar që kjo është pjesë e kësaj feje të plot. A është kjo pjesë e fesë e plot? Po që se do thoshë nuk është pjesë e fesë, i them s'kemi nevojë për ta, se feja është e plot pa ta. Kupton? Po që do thoshte jo. Nuk është pjesë e fesë.
Atë se thoshte, po pra. Ai nuk e tha këtë gjë, nëse e kuptonte çdo thoshte, e thaj, po kjo është pjesë e fesë. I thash për desë që e pjesë e fesë, një argument, ku tregon që po qesë bin kundër ditë Kur'anit ose me logjikën, atë duhet të përpër logjikës. Që ka pjesë e fesë, ti po thua që feja është e plot me këtë çështje është e plot. Atë më trego ku është te kjo fe e plot, ku është treguar që kjo është pjesë e kësaj fe e plot, sepse normalisht kur thuash pjesë e fesë, tregon fakte. Atu ngeli profesori. I tha ti 3 ditë kohë. Po shkoj ja, shumë shkoj për më veti. Ti 3 ditë kohë. Ja, nuk ka nevojë tha. Nditi pastaj më tha, u kujtova, kam një hadithi Muadhit, tha, kur e dërgoi profeti sallallahu alajhi wasallam, i tha Muadh me çfarë gjikosh? I tha me librin e Allahut. Po që se nuk gjen te libri i Allahut, me sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam. Po që se nuk gjen atij thot, do gjykojmë me ijtihadin tim, do përpiqem me ta nxjerrim gjykimin me logjikën time, thot, dhe nuk do ta lë mandet. Edhe tha profeti sallallahu alajhi wasallam, falënderimi tek Allahut që e udhëzoi Allahu të dërguarin e të dërguarit të Allahut tek ajo që kënaq Allahu dhe dërguarin e tij. Masi mbroi thash profesor, ky hadith është hadith dobët. Ku i thash ai se desh vetë, thash po desha thash, nduro pak ti sjell fakte thash të është i dobët, u thon. Kishte gjë fakte që i dobët, u thon. Thash por megjithatë, ta zëm se është i saktë hadith. Ku thuan në të që po qëse bin kontradiktë logjika me Kur'anin dhe Sunetin për përzim logjikës. Do të tregon Kur'ani, pastaj Suneti, pastaj logjika. Pastaj. Kupton? Edhe pse dietarët të hadith vetë si hadith dhe nga teksti e kanë refuzuar, thoshë pa pranueshëm. Sepse ne gjykimin fetar kur e marrim, nuk e marrim vetëm nga një argument nga Kur'ani ose nga një argument nga hadithi, por mbledhen gjithë argumentet pastaj po jemi gjykimin, kështu që kjo ide që ne marrim nga Kur'ani, po zgjetëm aty pas e kalojmë te hadithi, kjo s'është saktë. Këtë do të tregon Sheikh Albani vetëm kur ka folur për këtë hadith të silsilën dhaife, zinxhiri i hadithit dobta, ka thënë. Një prej arsyeve pse dietar kanë gjykuar që ky hadith është dobët dhe nga teksti i hadithit, vetëm nga zinxhiri pasojë dobta. Dhe nga teksti kanë thënë si mund pranohet që në fenë islame gjykimi të jepet nga një argument fetar. Kjo është gabim. Domethënë ne kur nxjerrim një gjykim fetar, këtu është problemi shumicës grupeve të humbura. Që grupet e humbura përgjithësi pse humbin? Mbani vat veshtë. Grupet e humbura humbin sepse ata i shikojnë argument fetar me një sy dhe me dy sy. Edhe sot ta, të cilët kanë deviju majtas apo djathtas, për këtë arsye. Shikosh ata të cilët domethënë i bën njerëz bidatçi, ata marrin sa argumente edhe të tjerëve u mbyllin syt. I shikojnë femën me një sy. Po qëse ata do të shikojnë argumentet me dy sy, nuk do bën diçka të tillë. Ideja është domethënë që njeriu duhet të mbledhë të gjitha argumentet fetare në një çështje që të ketë mundësi të gjykojë që kjo çështje është apo s'është saktë. Për këtë arsye kur thotë në hadith, thotë në hadith që Kur'anin, pastaj nëse nuk gjen hadithin, pastaj kjo s'është saktë. Nuk do të shëzojë nga teksti themi që hadith është i dobët. Ideja është po tregoj domethënë që feja është e plot. Kështu që me këtë idenë që feja është e plot, ky është një argument aq i fuqishëm, se to vendosin me gjithë ato bidatëve i shpërthejnë të gjithë, kupton? Nuk ka ka shkojnë. Çdo lloj bidati në fe, argumenti më i fuqishëm për të hedhur poshtë atë është ky lloj rregulli i cili nxjerr nga shumë argumente fetare që feja është e plot. Kur është e plot? Kur vdiq profeti sallallahu alajhi wasallam u pensu feja. Mbaroi çdo gjë. Tregohet te Buhariu që Omer radhiyallahu anhu e takon një çifut dhe i thotë: "O prisi besimtarëve, është një ajet në librin tuaj i cili sikur të kishte zbritur tek ne çifutën në atë ditë që ka zbritur ky ajet do ta bënin fest." I thotë: "Çfarë ajeti?" Thotë ky ajeti që thotë: "El-yawma akmaltu lakum dinakum", sot e plotësova fen për ju. I thotë Omeri: "Unë e di se kur dhe ku ka zbritur ky ajet." Thotë: "Ky ajet ka zbritur ditën e Arafatit, në Arafat kur profeti sallallahu alajhi wasallam mante hutbë. Në haxhin e mirë, sot e plotësova fen për ju." Kupton? Domethënë edhe tregohet që Omeri kur zbritu ky ajet fillu po qante. I tham pse qan? Tha sepse mbas plotësisë nuk ka vetëm sa mangësi. Mbas plotësimi nuk ka vetëm sa mangësi. Ideja është domethënë që kjo lloj ideja do parimi që feja është e plot, është një nga idetë më të fuqishme që i kundërshton të gjithë bidatçint. Edhe unë këtë lloj mënyre argumentimi që i bëra këtij profesorit, ishte grupi humbur, e kam marrë nga një libër që ka shkruar Imam Shatibiu, quhet El-I'tisam për bidatin. Aty ka treguar një histori që ka qenë një prej selefëve dhe ka dialoguar me kokën e bidatçive, Ahmed ibn Abi Duadin, i cili ka qenë koka e fitnes që ka shpikur idenë që Kurani është krijuar. Dhe i ka dialoguar me të në këtë lloj aspekti. Unë e mora një ide tjetër dhe e përdora me këtë, dhe funksionon fuqishëm fare. Funksionon shumë fuqishëm, kupton? Ai çfarë bëri dietari?
I tha halifes, ky që rri me ty dhe ky nuk ka fuqi deri me mua. Është me pranë ky ditar, është në fund burg. Unë zef halife, ky tha nuk ka fuqi deri me ty, po nuk ka fuqi tha. E tha, shpejt në delegojmë të tha. E i tha, do pyes apo pyes? I tha, do pyes. Ai Ahmed individuali, i tha ky dietari. I tha, kjo llogje për cilën ti fton njerëzit. A e ka ditur profeti sallallahu alajhi wasallam këtë llogje? E ka ditur profeti sallallahu alajhi wasallam? Ai tha fillim fare nuk e dinte. Pastaj e kuptoi që ja futi kot, tha po e dinte tha. I tha po mirë tha, profeti sallallahu alajhi wasallam i cili e dinte këtë llogje, domethënë, a u ka treguar njerëzve? I tha jo, nuk ka treguar. I tha, ti treguar Allah ka heshur kurse ti flet? Ke gojë më fol para duhet më të heshti. Se tregoj kurse ti do tregosh ti? Që dhe kjo është akuzë vërtet, sepse i bi që dëgjon se pas ta transmeton fen. E i tha pastaj ky domethënë mirë tha, Allahu më dhur ka treguar në Kur'an që Allah ka urdhëruar profetin ta transmetojë fen, kurse ti pretendon që pas sa fshehur. Jo, dhe ka transmetuar tha. Kujt e ka thënë? Po tregoj kujt ka thënë këtë gjë, kupton? E kapën 3-4 pika të tilla me këtë gjë derisa i ngeli. U çudit te halife tha. Shkurt, pam, kupton? E zbërtheu. I tha Allah ka thënë ka plotësuar sot fen për ju fen. Ku është kjo lloj gjë që tregon që ka plotësuar fen? Ku është pjesa e fesë kjo që po tregon ti? Ku hyn kjo? E ngeli. E pastaj i tha halifja, hiqeni prangat e shehut, ja hoqin prangat. Kur e hoqin prangat atë dëshën e meri ku i tërhoqi. I tërhoqi prangat pranë vetes ky shehu, dietari. Edhe i thanë ata, i tha i halifë lçojeni. I tha pse i tërhoqi prangat? Edhe i shehu subhanallahu, u tha i tërhoqi, tha duhet i marr me vete, tha ti le amanet me infusin në varr me vete tha. Edhe duhet dal me to para Allahut dhe në gjykatën i themo Allah pyeti të njerëz pse më kanë futur mua në prangat. Dhe aty qau ky dietar që ato gjithë aty i tha halife o filan më na bëj halal tha. I tha të kam bërë halal tha vetëm se ti tha je nga familja e profetit sallallahu alajhi wasallam për hir të Allahut. Domethënë ideja është subhanallahu e vërteta është aq e fuqishme sa nuk e përballon askush. Muhammed ibn Abdul Wahhab thoshte kështu. Një njeri i thjeshtë nuk është dietar, por që është në vërtet mund 1000 dietar që janë mushrik. Domethënë një njeri i thjeshtë që nuk është dietar, mund 1000 dietar që janë mushrik, sepse ai ka të vërtetën, dhe e vërteta është aq e fuqishme sa nuk i të ballas asnjë lloj çat dietar çat të qofshin ata, kupton? Kjo është ide e dyta. E treta, pika e tretë është 4 pika të gjithsesi, inshallah do ta mbyllim me kaq inshallah. Është që dava e Islamit është dava botërore. Në Islami nuk është fe që i përket vetëm një kombi, vetëm një race, vetëm një lloji, është për gjithë. Kështu që kush pretendon se Islami është vetëm për një grup ai ka gabuar rënd. Allahu më dhuar ka thënë Kur'an: "Qul la as'alukum alayhi ajran in huwa illa dhikra lil alamin." Thuaj, unë nuk kërkoj për ju shpërblim, ky është vetëm për kujtim për botrat. Gjithashtu ka thënë Allahu më dhuar: "Wa uhi ilayhi hadha al-Qur'an liyundhirakum bihi man balagh." Më shpallë mua ky Kur'an që unë të paralajmëroj juve me anë të tij dhe çdo kujt që i mbrin Kur'anin, domethënë çdo kujt që i mbrin Kur'anin është paralajmërim për ta. Dhe kjo tregon që kujt i ka mbritur Kur'ani, ai për të atij është ngritur argumenti. Mos sot dikush pasi që ngrit argumenti i biçë si son ta ignorantët. Që do të prisin si është ngrit argumenti. Kujton se ngrit argumenti është domethënë që ti të vini me lek, por kupton ti tregoj ti që duhet të besosh Islamin në radhë, po si herë të justifikuar për Allahut. Përkundër si shpallja, domethënë zbritja e Kur'anit dhe ekzistenca mes njerëzve, ekzistenca ti mes njerëzve, edhe pasja mundësi e njerëzve që ta marrin ato dhe ta lexojnë, është argument i mjaftueshëm për ta. Nëse një person nuk i intereson fare për Kur'anin pasaj, atij është vetëm argument. Qoftë ai arab apo jo arab, çdo qoftë. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a. O ju njerëz, unë jam i dërguar Allahut tek ju të gjithë. Domethënë i dërguar Allah për gjithë njerëzimin. O ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nuk të dërguam të vetëm se mëshirë për mbar botrat. Domethënë është dërguar Allah për gjithë botrat. Edhe kështu me radhë, ajetet janë të shumta për këtë gjë. Gjithashtu vetë profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë, ka treguar për veçorinë që ishte dhënë Allahu më dhuar është që çdo profet përpara tij dërgohej te populli i në veçantë, kurse mua më ka dërguar Allahu te të gjithë, të bardhë dhe të zinjtë, të gjithë njerëzimit. Gjithashtu transmeton e Buhariut se profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë, pasha atë në dorë të cilit është shpirti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Çdo person për këtë umeti, qoftë çifut apo krishterë, për këtë umeti ka për qëllim umeti i davës.
Do të thonë çdo kush që jeton mbas kohës së profetit sallallahu alaihi wasallam, qoftë musliman apo jo musliman, quhet ummeti i tij në aspektin që ata duhet i përgjigjen davës së tij. Kupton? Fjala ummet ka dy kuptime. Ummeti i njerëzve që duhet i përgjigjen, edhe pse nuk i përgjigjen, edhe ummeti atyre që janë përgjigjur, që janë ummeti i tij janë muslimanët. Me këto dy kuptime përdoret fjala ummet. Kupton? Dhe çifut e krishterë, këtë aspekt quhen ummeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ummeti Muhamedit në aspektin që ata duhet të përgjigjen davës së tij. Përgjigjen si përgjigjen, pastaj quhen kafir nëse nuk i përgjigjen. Po ideja është që thotë çdo kush prej këtij ummeti, qoftë çifut apo krishterë që dëgjon për mua, më pas vdes dhe nuk e beson atë që më është dhënë mua, ai do jetë përballon zjarrit. Çfarë kushti ka vendosur profeti sallallahu alaihi wasallam atëherë që të jetë çfarë kushti ka vendosur profeti sallallahu alaihi wasallam që ai të përballon zjarrit? Edhe thjesht të dëgjoj për mua pastaj nuk beson. Kurse sot ta thon, por që si ka argumenti, ku ti dëgjoj ajo? Shudi këta për mendojnë që mos mbase mendoj që duhet të zbret një shpallje nga Allahu, po i ftit që quhet domthonjë që argumenti. Në një kohë që vetë profeti sallallahu alajhi wasallam thotë çdo që futet si krishter për këtë ummeti që dëgjon për mua, pastaj nuk beson mua, hyn në xhenem. Kaq. Dëgjoj, domosdoshmë sot a gjën njerëzën përgjithësi, gjithata që nuk vinë fare me radhë që thirrët ezani, a kanë dëgjuar këtë që është një fe që quhet Islam, a kanë dëgjuar që është një libër që quhet Kur'an, kanë dëgjuar që është një person që quhet Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe pretendon sipas tyre që është profet, atë po qëse kanë dëgjuar këtë gjëra, ata kanë detyrë ta kërkojnë. U binë apo nuk binë fillimisht, detyrë të kërkojnë. Po qëse ata nuk kërkojnë, nuk intereson fare, të bëjnë neglizhent, ata quhen kafir neglizhent. Quhet kafir neglizhent. Nëse ata tregojnë në vend quhen kafir neglizhent. Kupton? E marrë. Ideja këtu është domethënë që profeti sallallahu alajhi wasallam është dërguar të gjithë, kështu që dava e Islamit është e përgjithshme për gjithë njerëzimin. Nuk ka drejt dikush thotë që po Islami vetëm për arabët. S'është vërtet. Mos a thotë dikush që po kjo nuk zbatohet, do të thotë kjo është vetëm për arabët e për ne. S'është vërtet. Allahu më dhuar ka bërë fen që ajo të zbatohet në çdo lloj vendi. Kush pretendon se feja është vetëm për arabët, ai është zot na ruaj. Ai është në humbje të qartë. Sepse Allahu ka bërë fen për të gjithë. Nuk mund të thotë dikush që po jo këtu te ne nuk zbatohet feja, feja mund zbatohet vetëm në vendet arabe. Vetë dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam kur ka shkuar në Mekë, nuk e zbaton asnjë fe, vetëm persona i ka qenë. Dhe sa pasoi fu për hap, derisa e beson gjithë. Domethënë mos presim ne që njerëz do bëjnë direkt besimtar që në fillim, por duhet patjetër që ne bëjmë durim. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar që në kohën e fundit Islami do kthehej huaj. Edhe ka treguar që ato të huaj kanë shpërblim shumë tek Allahu dhe ka treguar që ata janë si një person që ka kapur prushin me dorë. Të tregojnë do ketë vështirësi për mbajtjen e fesë. Ky nuk mund të justifikohet dikush apo jo në si vend arab, që ne s'mund të zbatojmë fesë siç zbatojnë ata. Po deshet xhenet, ja ku e ke Kur'anin, zbatoje. Jo, po nuk ka mundësi se nuk kemi mes muslimanëve, nuk ka. Islami është i qartë. Kush do xhenet, xheneti nuk bëhet arab jo arab. Xheneti ka vetëm kushtet. Zbatoje, hyn në xhenet. Jo, nuk e zbatoj dot. Nuk e zbatoj dot. Aty ku është e pamundur, Allah ka bërë lehtësi dhe kjo është pika e 4, domethënë. Ideja është që në intereson këtu është që profeti sallallahu alajhi wasallam është dërguar të gjithë njerëzit dhe Kur'ani është libri i Allahut që ka zbritur Allahu për gjithë njerëzimin. Gjithashtu profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar në hadithin e Thaubanit, thotë Allahu më dhuar ma palosi mua tokën dhe pash lindjen dhe perëndimin. Edhe ummeti im thotë do të arrijë pushteti i ummetit tim thotë ai sa mu palos mua. Llogarit që nga lindja dhe perëndimi. Fjalë shumë, dihet se ka arrit në hartë musliman nga Kina deri në Andaluzi. Është zgjeruar nga lindja e perëndimit, nuk është zgjeruar nga vejoni kështu, kupton? Është zgjeruar kështu, më shumë islami. Siç ka treguar profeti sallallahu alajhi wasallam. Gjithashtu hadithin e Temimit Darit, thotë kam dëgjuar profetin sallallahu alajhi wasallam se ka thënë: "Do mbrikë çështja, domethënë Islami, aty ka mbritur nata dhe dita, domethënë gjithë globin." Aty ka mbritur nata dhe dita. Nuk do lejë Allah më dhuar shtëpi prej balte ose shtëpi prej çadre, prej leckë, vetëm se do futen te Islami thotë. Kush e pranon do jetë krenar dhe kush nuk e pranon do jetë poshtruar thotë. Çdo shtëpi të Islami. Njëherë ka treguar domethënë në raste të tjera profeti sallallahu alajhi wasallam, të cilat tregojnë qartë që muslimanët domethënë do triumfojnë, Islami do ngrihet, sepse Islami është botror. Është për gjithë botën. Domethënë Islami është për Allahu subhanahu wa taala. Islami është i plot, Islami është për gjithë botën. Edhe pika e 4 është që Islami është i thjeshtë, i lehtë. Islami është i lehtë për të zbatuar, nuk është vështirë.
Ky lloj përshkrimi që ka dhënë Allahu i Madhuar për Islamin, që Islami është i thjeshtë dhe nuk është i vështirë, ky lloj përshkrimi ne domethënë na fut në një lloj teme shumë të rëndësishme, domethënë që sot njerëzit domethënë kanë ikur domethënë janë futur për çort sokake. A ka nevojë Islami për tolerime, apo nuk ka nevojë për tolerime? A ka nevojë Islami për tolerime, po sikosh Allahu i Madhuar ka thënë Kur'an, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj. Nuk dëshiron Allahu që të bëjë juve vështirësi. Walakin yuridu liyutahhirakum, por dëshiron që t'ju pastrojë. Wa liyutimma ni'matahu alaykum, të plotësojë juve mirësinë e tij. La'allakum tashkurun, që ju të falenderoni. Gjithashtu ka thënë Allahu i Madhuar, Huwa ijtabakum ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj. Ai ju zgjodhi juve dhe nuk ka bërë në fen tuaj vështirësi. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allahu do për ju lehtësinë dhe nuk do për ju vështirësinë. Gjithashtu ka thënë Allahu madhur, yuridu Allahu yukhaffifa ankum, dëshiron Allahu t'ua lehtësojë juve. Wa khuliqa al-insanu dha'if, dhe njeriu është krijuar i dobët. Nuk sipas shikon këto jetë, Allahu madhur tregon qartë që Allahu madhur nuk ka bërë në fen tonë vështirësi, dhe tregon gjithashtu që ligjet e Islamit ka bërë Allahu të lehta. Atëherë, kush i ka bërë lehta? I ka bërë Allahu. Atëherë feja islame ka për Allahut, 1, është plotësuar 2, është botore 3 dhe është e thjesht 4. Kjo e thjeshta 4 ne na fut në një temë shumë të rëndësishme. Dhe sot ta qafirat duan që feja të evolojë dhe kanë futur munafikët ndër radhët tona, munafikët, të cilët i thonë vetë tyre dhe dietarë pjesë tyre. I thonë vetë dietarë, nuk kanë për qëllim dietarë të mirë, kanë për qëllim domthon, po them trosh për shkak si punë Kardavit më shok, kupton? Të cilët domethënë e kanë bërë fen çdo gjë, çfarë duhet halal. Nuk kam halal dhe harami, halal dhe halal. Gjithë halal. Kanë nxjerr tash në një lloj parimi që thotë fiqhut taysir. Fiqhut taysir, e di çfarë fiqh. Fiqh tema fiqhu që le të flet për adhurimet, për martesën, për divorcin, për shitblerjen me radhë, fiqhu, këto janë tema, domethënë rregullat e ligjit të Islamit. Këta tash duan të fiqhu taysir, fiqhu i lehtësimit. Domethënë si që ta bëjmë fiqhun sa më të lehtë për njerëzit. Domethënë edhe pyetja që bëjmë ne këtu është, a më të lehtë se çka ka bërë Allahu do ta bëni? Ë? Kupton? E para, e dyta, nuk mjafton ai që ka bërë Allahu më dhur, po duhet fusin duart ju në të? Kupton? Rregullat e para e hedhin poshtë dhe parimin që pretendojnë këta. Domethënë vetë Allahu më dhur ka bërë fenë lehtë. Atë çku keni fusin duart në të juve? Jo bën të ka vështirësi për njerëz sot më radhë, del Kardar për shkak të fatva që lejohet marrësh kamat për ndërtuar shtëpisë. Kupton? Po lejo për ndërtuar shtëpi edhe për studiu bile. Edhe për të martuar. 3. Tjetër, çfarë gjeni tjetër? Le makinë pse? Çfarë gjeni tjetër? Po kur s'ka shtëpi pas, do shkoj të bëj makinë, s'kam shtëpi, do makina se vendi në shtëpisë. Ose blen një nga ato makina që janë kështu ato, kjo është ato me kabinë mbrapa që do flet aty thon Kardave, thonë. Çfarë gjeni? Unë i quaj këta xhamati por. Xhamati por. Xhamati por. Çfarë por? Domethënë, ideja kësaj është që kjo është haram në origjinë, por kupton? Është po haram është në origjinë, është gjithmonë në origjinë, por i futi por nga mbrapa. Dhe mos por po se fut çdo doj. Kupton? Që mos i thosh se po kjo është haram. Po unë e pranoj se është haram thot. Por kupton? Edhe ky quhet fiqhu taysir, quhet fiqhu i lehtësimit. Me lehtësu fen njerëzve, por e fesh e lehtë. Por ne nuk po themi që të vështirësojmë fen njerëzve, mos e vështirësoni fen. Por çdo të mos e vështirësoni fen. Do të tregoj ti që mos e vështirësoni fen. Vet profeti sallallahu alajhi wasallam u ka thënë njerëzve, o njerëz, ka për ju që u vështirësojnë fen njerëzve. Ju jeni dërguar për t'u lehtësuar dhe jo për të vështirësuar. Edhe pse e thoshte këtë gjë profeti sallallahu alajhi wasallam? Sepse kishte njerëz në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam që bënin gjëra të vështira. Për shembull, shkon Muadhi radhiyallahu anhu, ishte imam xhamia në Kuba. Imam xhamia në Kuba. E falte namazin e cis me profetin sallallahu alajhi wasallam dhe shkonte në Kuba, bëhej imam atje. Këndonte për namazin e cis, çka këndonte? Çfarë bekare? Bekare Ali Marnisa. Bekare Ali Marnisa, 5 xhuze. 5 xhuze për namazin e cis. Kupton? Kush e përballon 5 xhuze? Ashtu si këndonte Muadhi 5 xhuze duan 5 orë. 5 orë duan, po ashtu si këndon Muadhi, më këndon më vash. 5 orë namazin e cis. Kush e përballon këtë gjë? Për ne dhe profeti sallallahu alajhi wasallam i shkon një fshatar, i thotë dërguar Allahu nga zjat e Muadhi. Bekari Marnisa. Edhe u nxeh profesor Muadhi dhe tha, ka për ju që i legoj një nga feja, a fit në gjiet i madh?
Për këtë ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, ka thënë lehtësojeni. Domethënë, kjo s'është detyrë me zgjat kaq shumë. I thotë, o Muad, pse nuk ndon surën Lejl, surën Shams? Kjo s'faqe. Pse duhet me zgjat kaq shumë? Kupton? Do më fal vet, falu se duhet të natën i falu, s'ka problem. Kurse njerëzit e tjerë kanë halle, ka ndërtahtë profeti sallallahu njerëz që janë smur, ka që ndërta që janë pleq, ka gra që kanë fëmijë të vegjë që u qajnë. Për këtë arsye thotë, përdesë Allah ka lënë kufit lirë këtë gjë që namazi mund ta falësh gjatë ose të shkurtër, ti falë në lloj forme që ti përshtatet të gjithëve. E kuptuat lehtësimin që ka profeti Islami? Vet Aisha radhiyallahu thotë, profeti sallallahu alajhi wasallam nëse jepeshe të zgjidhte ndër dy gjëra, nëse jepeshe të zgjidhësh, shko me vëmendje, ai zgjidha më ato më të lehtën, me kusht që mos ishte haram. Atëherë lehtësimi që ka bërë profeti sallallahu alajhi wasallam, po të shikosh, ka bërë lehtësimin ato që i ka vënë Allahu lehtësim. Për shembull, do të tregoj një rast që thjesht ta kuptojmë për shumë rastin ton. Nëse një person ka ujë të ngrohtë, a është e pëlqyeshme të marrë abdes me ujë të ftohtë? Hë? Jo. Unë them nuk është e pëlqyeshme. Edhe pse ne e dim shumë që kush merr abdes me ujë të ftohtë ka sevape, fshin gjunafet e mëradhe, ngrin gradën me thotë se është vështirësi. Themi, kjo është problemi, është kur ti nuk ke mundësi tjetër. Ky është problemi, është kur ti nuk ke mundësi tjetër. Atëherë, bëhet këtë gjë, llogarit problemi ke shpërim të kollë. Nëse ti ke ujë të ngrohtë, atë të dish se suneti i profetit sallallahu alajhi wasallam është që profeti sallallahu alajhi wasallam nëse kishte dy gjëra që ja lejonte Allahu të zgjidhen me tyre, zgjidhen më të lehtën. Nuk zgjidhen më të vështirë. Domethënë, shembull, nëse ka dy rrugë, një rrugë i bie shkurt për xhami, një rrugë i bie gjatë. Mos thuash ti për shkak do i bie këtë gjatë se ka më shumë sevape. Shkurt. Më shkurt. Nuk ka më shumë sevape, është më shkurt. Pse? Sepse suneti është ne mos e vështirësojmë fen vetëve tona. Po bëhet fjalë aty ku ka mundësi, nëse aty ku ka ndaluar Allah, atë thotë Aisha, zgjidhe përderisa nuk ishte haram, po të ishte haram pastaj largohesh prej saj. Atë kjo tregon domosdoshmë që feja është lehtë, nuk është e vështirë. Edhe profeti sallallahu alajhi wasallam zgjidhe ndër dy gjëra atë që ishte më lehtë, përderisa ishte halal, dhe po të ishte haram largohesh prej saj, nuk bësh fjalë, nuk kishte drejt të zgjidhte me njëri tjetër. Edhe kështu që kush pretendon mos saj që do ta lehtësoj fen më shumë se çka ka lehtësuar Allahu, ai në vërtet vetëm se është duke shkatruar fen, duke vënë kazmën në saj. Edhe këta do i quhen sot xhamati parë, të cilët në çdo lloj urdhit Allahut përpiqen të bëjnë devijime, e thonë jo po ka do punoj ku do haje, ne po jetojmë këtu në vendin më radh sa budalliqe të tilla, të cilët domosdoshmë nxorrojnë hilet e iblisit. Dhe nuk kanë justifikim për njeriu. Ideja e përgjithshme është që Allah subhanahu wa taala ka bërë fen të lehtë. Dhe përdesë ka bërë të lehtë, nuk ka të drejtë njeriu domosdoshmë që ta shtrëngojë atë, sikurse nuk ka drejtë njeriu ta tolerojë më shumë se ka bërë Allah të lehtë. Kupton? Shtrëngimi nuk lejohet, po të lejimi dhe lehtësimi nuk lejohet, sepse ka bërë Allah të tillë, ajo ka cilësinë vetë të tillë, kështu që detyra vetëm transmetoje. Aty ku ka bërë Allah zgjerim, zgjero, qartë? Aty ku nuk ka bërë Allah zgjerim, do të lejohet më zgjero. Kjo është ideja. Këto janë 4 veçoritë e fesë islame të cilat nuk i ka asnjë lloj feje tjetër. Allah subhanahu wa taala ka bërë të gjë që njeriu kur ti shikoj që kjo lloj feje është për Allah subhanahu wa taala. Kupton? Kjo është mrekulli. Ti shikosh më vonë sponsia të cilat rrjedhur gjërat, këto janë parime, vallahi këto janë parime. Argumentet janë të shumta. Unë tregova vetëm pak. Argumentet janë të shumta. Dhe këto lloj parime që duan njëri që ai ta ketë qartë parimisht çështjen se ku në çfarë rrugësh duke ecur. Në mësimin e ardhshëm inshallah me lenin Allah do të tregojmë kush janë qëllimet e fesë islame. Qëllimet, çfarë synon? Që ta di robi çfarë do të bëj përpara diçka tjetër, kush është kryesorja. Kur sot folëm domosdoshmë kush janë veçoritë e islamit, do të jenë shumë të rëndësishme dhe janë të domosdoshme për të njohur, për të lidhur me realitetin që jetojmë sot. Kur ti kupton kush janë veçoritë e islamit, atëherë kur vjen dikush i thotë po tash më ne kemi çfarë bëjmë, do më lehtësoj fen, s'ke, lehtësoj fen, i themi nuk ka nevojë fen për lehtësimin tat. Fe vetë lehtë. Nëse ti pretendon se do lehtësosh më shumë se çka lehtësua Allahu, kjo tregon që ti po i thua Allahut, un po korrigjoj atë që ke bërë di gabim domosdoshmë, e kupton? Ose po plotësoj fen që ti ke thënë ke plotësuar, po se pas e plotësuar në të vërtetë. Është shumë e rrallë. Kupton? Kështu që këto janë veçoritë e fesë islame, nëse Allahu më dhurohet të bëj për ty që ndjekin Islamin siç duhet, Allahu shpëlojë mirë të gjitha. Subhanallahu.